A e dini që 500 milion njerëz postojnë çdo ditë story në Instagram, edhe në 2021 Instagrami ka regjistruar 1 miliard e 74 milion akaunta. Wow! Deri tash sa kom provu që kjo ka mënyra më e mirë për me postu video me kualitet në Instagram, edhe foto gjithashtu, edhe mundësia me i bo schedule. Schedule do me thonë është me caktu një kohë kur me postu qatë video, për shembull nesër, mas nesër ose mas një javë. Po hina në temë njëherë, ku me shkujna në Google edhe shkujna Creative Studio Facebook. Okej? Edhe shkujna të linku i por ku shkruan Facebook Creator Studio. Që kjo video është mas shumë për kreatorë që postojnë video edhe foto të ankohen. Tash këtu i kena dy mundësi, me postu në Facebook edhe në Instagram. Unë për Facebook nuk e përdori këta qash, po mundi me bo login edhe me hy. Unë ma shumë e përdori për Instagram edhe për Instagram pju kalzoj. Shkojna të qky butoni qëtu, Instagram, edhe e bojmë Instagram login. Tash që tu i ki mundësin me i po krejt që ke postu, për shembull video, foto, stories edhe IGTV. 9 majt e ki kalendarin. Kalendari është sa një mirë me po se kur ke postu edhe kur ki me postu. Të më thonë ti qatë dit taman, që për shembull me 13 janari ku mbo 3 poste që përfshin edhe storyt, qëtë me orë janë storyt, qëtë me post kështu normal janë postet. Edhe insights janë analizat që ti ka bo për accountin tanë se sa i ke post profile visits, sa website visits e tjera. Tash hopi tjetër është me shku create post. Kur i bëjna create post i kena dy mundësi, Instagram feed që është deri 1 minut, që po thot 60 sekunda, edhe IG video është ma shumë. Cëllën e përdori unë ma shumë, e përdori për IG video, se për shembull shpesh po qas video që po janë për mi 10 minuta. Tash po shkojna për shembull Instagram feed, edhe që tu i ki mundësinë me bo add content. Kur ta bëjsh add content, e ban from file upload edhe e llogarit për shembull një video që unë me arrezonin shteker që e kom bo, edhe klikojmë videon. Formati videos për me pranu du të më konë 4:5 ose 1:1. Këtu e ki mundësin me bo një description edhe me qit një lokacion. Mas kësojna e ki mundësin edhe me bo një cover image, që qëta për shembull e zgjidh programi automatikisht, po ti mundesh edhe frame për frame e shku, për shembull sikur në telefon që i ki, me po sakt se ku bëdën me lon, ose e bani custom upload që i bjen sikur thumbnaila që i ban për YouTube, me bani thumbnail edhe për Instagram, cilin ja u kisha propozu për këtyne 3 javë, ja u kisha propozu custom upload se mundesh të më thonë vetë me editu thumbnailin se qysh bëdën ti. Pe bojna për shembull add image edhe që ku e kena një Insta thumbnail 4:5 formati. Të advanced settings e keni për shembull me bëvesh turn off commenting edhe me bani business partner, kjo varet për juve. Edhe opsioni i fundit më i miri është me bo publish ose me bo schedule. Te schedule klikoni te e dyta, edhe çto për shembull e keni datën kur keni me qit. Sot për shembull i 14 na pe llogarisëm që kena me qit 15 edhe orën përcaktojna. AM është për para dite, PM është mas dite. Që për shembull nëse e kisha qit çta qysh është ora çto pi bjen 2 natës. Edhe na po dojna me bo në 8 në mbrëmje. Edhe këta e bojna PM. Kur të bani për shembull orën 8 fix, ka mundësi që postimi ju vanohet dikom 5 minuta 6, po nëse dëm për shembull më dal fix në 8, duhet me bëjnë 7:54, 55 çati pari. Edhe e bëjmë schedule. Nisan nuk mundesh me bë, nuk mundesh masanej me editu thumbnailin, me ndrru thumbnailin. Që për shembull pe bëjna çto edit, mundesh me editu veç caption, çka ke shkruar këtu, edhe lokacionin. Thumbnailin nuk mundesh me ndryshu. Kështu që ta keni parasysh që nëse bani një thumbnail, baneni mirë se veç njëherë keni mundësin me bo. By the way, thumbnail për Instagram edhe për Instagram feed kam ju kallëzu se qysh me bo në Photoshop, të më thonë formatin edhe qysh me editu paka shumë, e keni masane me një video tjetër. Edhe mundi me fshi postet, siguronë për shembull që të rast, e fshi këta edhe i jem në rregull. Bani a like videos nëse të ka pëlqy edhe e kuptove se qysh me i bo schedule, edhe bani subscribe channelit se kam e post gjithmonë qëto informacione për filmmaking. Unë ju falenderoj edhe shihemi në video në ardhshme. Peace out.